Hapësirat e gjelbëruara nëpër pallate mbeten vetëm nëpër projekte, pasi në terren situata është krejt ndryshe. Pas meje duket si një landfill, por jo. Jemi në një lagje të Freskut, një lagje goxha e populluar ku banorët detyrohen çdo ditë të ndeshen me këtë situatë. Në këtë lagje, kazanët janë të tejmbushur dhe të papastruar. Plerat tashmë kanë filluar të blokojnë hapësirat e gjelbërta në rrugë. Por kjo nuk është e vetmja rrugë që ka probleme me plerat. E njëjta situatë paraqitet edhe në rrugën Fadil Deliu, Violeta Manushi e Marie Kraja. Kjo situatë është ndëruar në problematike për banorët e zonës, të cilët me ironi i thonë se pyetjen duhet t'ia drejtojmë kryebashkiakut. Poni meni Erion Veliajn. Në kushtet kur pastërtia e mjedisit është parësore për parandalimin e virusit SARS-CoV-2, kjo situatë duket se nuk po merr zgjidhje. Inertet e hedhura vend e pa vend prej kohësh vijojnë të jenë shqetësuese, duke sjell në zonë një panorama s'pak të denjë për taksa paguesit që edhe pse janë të rregullt, nuk marrin shërbimin e duhur, ndërsa bashkia, e cila është në djeni për situatën, ende nuk po merr asnjë mas serioze.